Në kodrën e Europlajës pranë mbushatit, rreth 16 kilometra larg nga Shkodra, arkeologët kanë zbuluar gjurmët e një tempulli të periudhës ilire që datohen në shekujt e 4 deri në të 2 para Krishtit. Zbulimi është rezultati i gërmimeve të misionit shqiptaro-polak që ka nisur prej vitit 2018. Kemi nxjerrë në dritë një strukturë, një objekt të karakterit religjos, një tempull, me që jemi edhe në majën e Kodrës dhe edhe në aspektin ndërtimor të qyteteve antike, kjo pjesë ndaj si ajo më elitarja dhe kryesisht dedikuar edhe aspektit kultit dhe besimit nga vetë qytetarët e këtij vendbanimi. Është me vlerë fakti që në këtë pjesë të Kodrës, ku u zbulu ky tempull, ka edhe struktura të tjera që ka dëshmon që qyteti nuk është se u braktis gjatë periudhës romake. Edhe pse studiuesit mendojnë se ky mund të jetë qyteti antik i Basanjas, ende nuk ka prova të mjaftueshme për ta konfirmuar. Do ta kuptojmë atëherë kur ne të zbulojmë një fragment epigrafik ku citohet emri i qytetit, ose qoftë edhe një strukturë monumentale e cila mund të ketë një mbishkrim ose një citim ku ka emrin e qytetit. Atëherë do ta kuptojmë nëse jemi realisht në Basanja. Siti arkeologjik është shpallur zonën mbrojtore e kategorisë A dhe mbetet i hapur për vizitorët.